Pak dit para nisjes së procedurave për ngritjen e komisioneve të vettingut në parlament, ku prezenca e opozitës ishte domosdoshme, kryetari demokrat Lulzim Basha tha se ky proces nuk do të zhvillohet me qeverinë Rama. Vetting me Armando Prengën, vetting me Elvis Roshin nuk ka e nuk ka për të pasur. Por do ketë me qeverisjen e re, me qeverisjen që do të garantojë zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Po, që të nesërmen, ne do të ulemi për t'i dhënë shqiptarëve vettingun për cilën votua me 22 korrik. Vettingun që garanton gjyqtarë dhe prokurorë të pastër e të pakapur. Në ditën e 9 të protestës, Basha i dha një përgjigje edhe lëvizës së shoqërisë civile, e cila ka nisur mbledhjen e firmave për ngritjen sa më parë të organeve të vettingut. I dridhen leqet e këmbëve kur mendon për drejtsinë e pakapur, drejtsinë që nuk e merr dot në telefon, ta shantazhoj e ta urdhëroj. Ati dhe bandës në pushtet i prishet gjumi nga vettingu i vërtet. Prandaj don vetting fasad me shoqatat e vullnetarëve të Enverit që kanë nxjerrë sot rrugëve të Tiranës. Kreu opozitës rritheksoj se vetëm një qeveri teknike, pa ndikimin e bandave të krimit dhe drogës, do të garantoj zgjidhjet e lira më 18 qershor. Që këte e tutje shqiptarët nuk do të pranojnë më zgjidhjet diktuara nga krimi, zgjidhjet diktuara nga parate pista të drogës, zgjidhjet diktuara nga korupcioni, ose do të ketë zgjidhje të lira dhe të ndeshme, ose zgjidhje fasad nuk ka për të pasur, ne nuk do t'i lejojmë. Në çadrën e protestës pranë kryeministrisë, Partia Demokratike organizoi një takim me artistët, të cilëve Basha u premtoi mbështetjen dhe theksoi se kur nuk do të bëj pazare në kurrizje të interesave të tyre dhe qytetarëve.